Para se të nisë hëna, Kec njoftoi se i është kërkuar të filloi reduktimet e furnizimit me rrymë. Bëri mendje se çdo vend do të përballet me shkurtesa 2 orëshe të energjisë. 12 kusur sahat më vonë, lansoi një link në cilin qytetarët mund të hyjnë e të shohin edhe vetë se kur e kap kufizimi zonën ku ata jetojnë. Aktualisht, në linkun e Kec nuk figuron se konsumatori me këtë shifër njësori ka ose pati reduktime. Por më herët i figuron të në këtë faqë se reduktime kishte nga ora 16 deri në orën 18, madje njoftimi për këtë i është dërguar edhe në mëngjes, si kur e dokumenton ky fakt. Në Kec thanë se shkurtimet ishin të domosdoshme. Jemi në krizë dhe si cila është zgjidhja më e mirë në këto rrethona? Zgjidhja më e mirë është kursimi. Ajo çfarë bëri Kec, sikur njoftoi për reduktimet, hidhëroi qeverinë në adresë të së cilës u shfryn qytetarët gati se gjithë ditën. Kjo me gjas bëri ekzekutivin të veproi siç u tha intenzivisht për të evituar reduktimet. Kështu edhe bëri, me qenë se rreth orës 16:25 doli me njoftimin se nuk ka shkurtesa furnizimi. U kuptua se kjo nuk u bë në bashkëpunim me Kec, por fal koperimit të Keku të Kosovës dhe Keshit të Shqipërisë.